Bie niveli ujit në zonat e përmbytura të kryeqytetit. Reduktimi i rreshjeve ka ulur intensitetin e prurjeve në lanë në lumin e Tiranës dhe ka normalizuar qarkullimin në rrugë. Megjithatë, përmbytjet e smërkurës nuk kanë kaluar pa pasoja. 30 familje rome që jetonin në breg të lumit kanë mbetur pas tre. Në kushte emergjence, janë strehuar në palestrën e shkollës Misto Mame. Romët kërkojnë një streh të sigurt dhe jo më buzlumit. Të shkojmë prapë te lumnet, të na marri lumin, ne dum strehim. Strehimi 80 romëve në shkollën Misto Mame nuk e ka ndërprerë mësimin. Lëvizjet e tyre monitorohen nga policia. Mësimi bëhet normalisht, fëmijët nuk kanë pasur asnjë lloj kontakti me këtë pjesë. Janë marrë masa për dezinfektimin, qoftë në pjesën e shkollës, qoftë në pjesën ku porin të strehuarit. Rënja e nivelit të ujit në lumin e Tiranës ka qetësuar përkohësisht edhe familjen Leshi që jeton afërsitë urës së Kamzës, një ndër më të prekurat nga përmbytjet sa erbieshi. Familjarët e ardhur nga Mirdita tregojnë për pamundësinë ekonomike për të larguar nga bregu i lumit dhe frikën që përjetojnë gjatë gjithë dimrit. Jemi me sy nga lumi. Sa herë bie shi, ne mendojmë gjejmë një vend ku strehohemi për që të shpëtojmë nga kjo gjendje, vetëm jetën tonë të shpëtojmë. Nga përmbytjet e smërkurës, 10 romëve lumi u mori baraka dhe gjithçka kishin, ndërsa familjet e tjera që jetojnë në buzë të lumit në zonën e Babrojt, për fat të mirë këtë shpëtuan pa dëme. Megjithatë, ditët në vijim parashikohen me rreshje të dëndura, çka nuk përjashton mundësinë ndonjë përmbytje tjetër.